Alhamdulillah, 5 njerëz askush nuk do të doshte që ti takonte në përditshmëri. Personi I parë është ai njeri I cili mbjell urrejtje midis njerëzve. Është ai njeri që do t'i ndajë njerëzit. Personi I dytë është ai njeri që mundohet t'i mposh tjerët, mundohet t'i përbuzë ata dhe të nxjerr në pa vetëm të metat e njerëzve. Personi I tretë është njeriu dyfytyrsh që në pamjet jashtme të qesh, të buzqesh. Shpreh fjalë më të bukura ndërsa në brendësinë e tij të urren. Personi I katërt është ai njeri I cili përdor forcën e tij për të mposhtë të dobët. Ndërsa personi I pestë është ai njeri të cili ti I tregon një sekret, I beson një sekret, ndërkohë ai nuk e mban sekretin. Allahu na ruaj nga këta 5 lloje njerëzish. Amin.